Se të mund. Jo, jo, mirë, mirë e thonë, me letës. O Lori, provo pe këto çfarë janë këto? Ja merre këtë. Janë si mbushura me perime. Të mira ishin me mish me Se perime. kisha dëgju kush E be dështimin e Vasilit më zot. E glen, bukur e falja. Po, po, Be le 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 asnjë. Jo. Sa po mendon ti? Ishte për fjalën. Po po më lut ditën atë. Se nuk është, nuk kam dëshirë, nuk e kam thënë asnjëherë një fjalë të E meriton. as atë prapanicë në zhargon, nuk e kam thënë asnjëherë. Kisha dëgjuar ndonjëherë dështim. Po pra, por as nuk e mbaja mend kaq e acaruar kam qenë. Se për fjalë të pista, për më fal, do të them vetëm një gjë. Kjo Për me shpirt, fitu. për fjalë të pista ti ke qenë jashtë dhe e ke parë se fjalë të pista janë thënë që s'dalin prime, po dalin nëpër video, fjalë shumë të rënda të pista. Po unë edhe aq nuk kam dashur asnjëherë dal nga vetja ta them, por realisht Vasilit dështon. ke prek në një vend ku me vërtet ma mblodhe, ma mblodhe, ma mblodhe dhe Ta ta pas si ta do tu ju duhet tu dush po ju zi. Po me ty e kisha. Me ty e kisha. Mos ma duja spionin që Dhe ti e di kontekstin se qa po të doja. Megjithatë, nuk du. Edhe ti duhesh me më kërku falje që ma përmenda. Fal ta thash, fal, ta thash, edhe po ta them prapë.